Rovena vina e thamë me ndonë se i ka të rëmbur me shkujt? Po, gjithmonë. E ke ndje këtë gjërë? Po, po, ka pas shumë me shkuj, atë herë dhe sotë, sidomos në vite më përpara që kanë pasur shumë frikë të kenë një femër si Rovena për krasë, sepse intimidonë. Ka një kjo djali nga Kosova e do shumë Rovenën si artiste mësë shumë ti? Uh, nuk e di. Këtu kemi një, kemi një mos marveshje të letë, sepse um, do me thë duhet edhe pako, që dhe, si nga na ime, uh -huh. si nga na ati, që të konsolidojmë këtë lidhje në kuptimin që do të jemi dhe gatshëm pasaj të dalim dhe publikisht të themi, sepse është shumë vërtet, sytë e vërtet syte publikët të imaginohë në një fjalë ta shë jam në lidhje dhe tani një fiduan po jo si e ka emrin, po si duket, po nga është, po kështu, po ashtu, dhe tani mua më ndodhi dhe i në Kosovë, edhe, edhe me një ideal, me një gazetar edhe me një nga producentot atje, uh -huh. që dole në takim, po shikoni këshu që dalë mësosh kë